A jeni ju shqiptarët e lirisë? Po ju! A jeni ju që e mbroni këtë këmbë? A jeni ju që e ndimonjat e familjarë që nuk e mbyllë dhëtë mujin? A jeni ju që e mbroni familjen tonë nga çdo diktaturë? Do jem dhe do jemi gjithmonë. Rofshi ju, rofshi Shqipëria dhe do jeni gjithmonë e këtë shesë për gjithmonë. Ndryshe nuk do të mbroj vendin tonë. Zotë ju rujë! Rimet që ku e së ndëruar, shini pamje të Lezhës, është një iri cili po shoqërohet në këto momente në mënyrë të dhunshme, përfundet brenda mjetit të policisë. Rikthehemi edhe një herë vetëm pas pak çastesh tek situata e Durrësit, pamjet po i ndjekim live, por tek mënyra se si janë shoqëruar protestuesit pak çaste më parë nga efektiv policie të veshur civil dhe të armatosur, çka ligjërisht nuk lejohet.